Zhvendosemi me njëherë në hapësirën e intervistës, ku ju uroj mirëseardhjen me një lidhje Skype deputetit të Partisë Demokratike, zotit Edi Paloka. Zoti Paloka, mirëmbrëma dhe faleminderit. Mirëmbrëma. Fillimisht do doja ta nisja me atë që ndodhi sot pasdite në seancën parlamentare, ku zonja Nikola e mbylli vetëm pas disa minutash këtë seancë për shkak të kaosit sërish të krijuar me bilbilat, me madje edhe me një grusht që pam të zotit Noka drejtuar njërit prej punojësve të gardës. Dua t'ju pyes, çfarë strategjie ka Partia Demokratike deri në fund të sesionit parlamentar, kështu do të vijoj me blokime, me fryrje birbilash, duke mos arritur asgjë përveç përjashtimeve të deputetëve të saj, se me sa duket edhe seanca e sotme do të ketë përjashtime. E kam thënë me 10 herë tashmë. Kjo pyetja ose ky konkluzioni më mirë që nuk po arrini asgjë, nuk do të thot asgjë. Sepse duhet kthehemi ke arsyet e reagimit ton. Pse ne jemi në protestë në parlament? Na janë hequr të drejtat elementare të deputetëve. Nuk janë shkelur, siç janë shkelur deri dje. Sot, praktikisht, për komisionet hetimore, opozitës i është hequr e drejta ta ketë këtë mjet të funksionimit saj në parlament. Dhe jo vetëm kjo. Pra, jemi në një situatë ku ose do reagojmë, ose nuk do reagojmë. Po mirë, bilbilat, zhurma dhe kaosi ju aktejtë të drejtat? Beti, po. Ta mbaroj. Okay. Nëse nuk reagojmë, nëse vazhdojmë si normalisht, i kemi drejtat? Jo, se i kemi umbur. Pra, që duhet të them, reagimi me një mënyrë apo me një tjetër, mundet ta ari, ose edhe mund mos ari një qëllim. Por ama mos reagimi, është i sigur që nuk ari nas një qëllim. Pra nëse ne ulim kokën dhe na shkelen çdo e drejt njëra mbas tjetrës dhe ne nuk reagojmë, atëre rezultati dihet si është. Po sigur nesër, se këtë diskutime kemi bërë në grupë, nuk ose është një çështje që nuk është diskutuar dhe brenda grupit parlamentar. Në qoftë se nesër, me të njëjtën logjik, me të njëjtën mënyrë, me të njëjtën arrogancë, Rama thot, tashi, unë kam vendosur të ndryshoj rregulloren edhe për diçka tjetër. Opozita nuk ka drejtë flasë në parlament. Sepse është e njëjta logjik. Ajo e komisioneve hetimore. Me të njëjtën mënyrë, ai urdhëron deputetët e tij, thot, do ndryshoj rregulloren, në këtë parlament opozita s'mund flasi. Çfarë do bëjmë? Pra do vazhdojmë si normalisht, sepse nuk po arrim gjë. Kjo është logjika. Mos reaguam, e kemi të sigurt cili është rezultati. Po reaguam, a është kjo mënyra e reagimit, apo duhet të reagoj më fort, këtë po, jam gati ta diskutoj. Por që thuash, me që nuk, Ramës nuk i bën përshtypje, është e kotë që reagoni, kjo do të është, vetëm Shqipëri mund ndodhi kjo. Vetëm në një vend që njerëzit shkelen për ditë, dhunohen për ditë, poshrohen për ditë nga kjo qeveri dhe nuk shef asnjë reagim. Po që ne bëhet kjo pyetje. Po pse reagoni? Pse reagoni se ju s'përfitoni gjë? Po sigurisht po nuk reagove, nuk fiton gjë. Kur ishte i vetmi rast në parlament që sytë e botës u kthyen nga ne dhe pati reagime edhe nga gjithë mediat botërore, edhe nga institucionet ndërkombëtare. Një ditë ne kishim kohë që protestonin parlament. Një ditë që mori zjarr vendodhja e ish-kryetarit të Partisë Demokratike. E mbani mend atë ditë. Të gjithë mediat botërore shkruajtën për atë çfarë po ndodh në parlament. Bashkimi Evropian, Komisioni Evropian u kujtuan t'i kërkojnë Ramës të zbatojë detyrimet dhe të drejtat e opozitës në parlament, të drejtën e kontrollit ndaj qeverisë. Pra vetëm atë ditë u kthyen sytë gjithë nga ne. Qa do të thot kjo? Kjo do të thot që jo ne mos reagojmë, po që ne gjejmë mënyra për të reaguar më fort, sepse ajo që pëndodh është shumë e rëndë, dhe nuk është problemi të 20 deputet opozitës. Tu është vendosur diktatura, e shini se që ndodhë për ditë. Ju vazhdoni të jeni përjashtuar pasi do gjëtë regulorën?
Po sepse unë jam përjashtuar 40 ditë. Këtu praktikisht, ne ata me këtë regulore që kanë bërë, na kanë hequr mandatet, sepse kanë shtuar dhe një pikë aty që gjatë këtyre ditëve të dënimit, deputeti nuk ka të drejtë të ushtrojë asnjë funksion si deputet. E kuptoni? Pra praktikisht ne na heqin mandatin. Mandatin që mua më ka dhënë zgjedhësit e mi, ata që më kanë votuar, në bazë të kushtetutës, del dhe më heq një buçka dhe ca buçka tjera aty në parlament. Sepse kështu ju urdhëron Rama. E kuptoni ku kemi arritë? E dini që unë jam përjashtuar një herë pa qenë hiç në parlament, mbasi ja kam thënë edhe tjetër këtë rast. Një herë këta byroja e partisë është mbledhur aty dhe ka bërë listën e të dënuarve. Dhe në listë ka futur edhe Ed Palokën. Megjithëse Ed Paloka në atë seancë nuk ishte fare. E kuptoni që po ndodhë? Ky nuk ka, e patë sot me që e përmëndët sot. Se bërtiste ajo Nikola, sot është dita që duhet flasin për halet e popullit. Se nuk do një të flisni për halet e popullit. Edhe ja dha fjallën një deputetës socialiste të Shkodrës. Po, foli për antarësimet në parti. E, partia tha ka hapur dyert tha për antarësimet reja. Mirë, ndoshta zonja deputete nuk e ka kuptuar që nuk është parlamenti vendi për të folur për halet e partisë. E ka ngatruar ndoshta. Që ajo me konsciencë apo me inkonsciencë e konsideron parlamentin sot si asamblet Partisë Socialiste. Kemi hapur thënë dyert për antarësime treja. Dhe ki ishte halli që kishin Shkodranët. Doan, basë se kemi kuptuar më se 30 vjet kanë qenë me Partinë Demokratike, basë me zi kanë pritur që t'ju zgjidhin hallin Partia Socialiste të hapi antarësimet. Kuptoni që pëndonë? Mirë, të flasim ajo që ndonë parlament, ndonë gjithë Shqipërinë. Pra, përgjigja ime për ju është, jo mos reagojmë, të reagojmë më fort nëse duam fitojnë drejta tona. Dhe me këtë regulorin e rej, sa më fort të reagoni, aq më shumë do t'ju përjashtojnë nga kuvendi, zoti Paloka. Sigurisht, në diktaturë të fusin dhe në burgë, e pe që bërje i. Palaqëja i gjatë, i futi, i shëgjëroj tre fmi, vetëm sepse i kishin parë shtemër në rrugë. E kuptoni ku përshkoj, për e ka bërë dhe e tjetër. E mbani më ndërrasin asaj gruas tek Pedonalia, që vetëm pse qeshë me të madhe, kur kaloi sultani, e morë dhe e shëgjëruan polici. E kuptoni ku përshkoj. Të flasim për një arritje, si e patë përurimin e bazës aerore të NATO sot në Kuqovë, por edhe mbështetjen, besimin që po jep perëndimi kryeministrit Rama. Atëherë, këto janë dy gjëra të ndryshme. Por NATO-n, ju e dini cili ka qenë mendimi i Edi Ramës në kohën që ne e futëm Shqipërinë NATO. E quante të NATO në atë kohë. Vetëm sepse e konsideron të arritje tonën dhe çdo arritje jona, edhe pse ishte mirë Shqipërisë, për të ishte errësirë. NATO e quen të Rama në atë kohë. Sot në burët me atë që kemi arritur ne. Sot të jemi aleat NATO, s'kemi NATO, në nëmbron NATO. Sa për këtë gjdo afrimi NATO-s, sigurisht është i mirë pritur Shqipëri. Po për fatë keqë unë, personalisht, e pas tjesë si shohën e rallës, u hap një aeroport për qarë, aeroport ku s'ka asë një avion. Me gjitha të thash, sa do qoftë edhe në mënyrë figurative dhe psikologike si kur ta kemi NATO në Shqipëri, prap është gjë e mirë. Sa për mbështetjen ndërkombëtare të Ramës, që pyete, besoj, jo vetëm ne këtu tashme dim, po është bërë e qartë edhe ndërkombëtarisht. Para 2-3 ditësh ishte një artikull analitik i tre nga gazetarëve më të mirë francez që e shpjegonte fiks atë që ndodh me Shqipërinë. Rama sa më shumë diskreditohet, edhe në arenën ndërkombëtare, aq më shumë qofte ake ajo taverna ku shet Shqipërinë, si që tha numri 2 i ti, që ky për interes ti e shet Shqipërinë duke ngrënë qofte në tarasën në tavernën e shtëpisë. Zoti Paloka, sot në Kuqovë ka ndodhur edhe një ngjarje që mund të quhet skandal, sepse 4 deputetë të opozitës, Lefter Gështenja, Isuf Çelaj, Kasëm Mahmutaj dhe Aslan Dogjani, që janë dhe antarë të Komisionit Sigurisë, janë lënë në këmbë gjatë ceremonisë së përurimit të bazës aerore, pasi protokolli nuk ishte parashikuar karrige për ta.
Duket se edhe në Kuçov ka një shenjë mos përfillje ndaj opozitës. Jo, në Kuçov, do më thënë në këtë ceremoni shtetërore. Qartë pra qartë. Po është një njeri që opozitën e do të eliminuar. Shënë si ka netë dhe përndetën këmë. Ne kemi liderin e opozitës të arrestuar me urdhër politik. Dhe që për ditë vërtetohet, që është në arrest vetëm politikisht dhe me urdhër politik. Dhe personi që e mban në arrest, kjo gjykatësia, po diskreditohet për ditë edhe ajo, jo nga ne. Sot kam pasur për të gjokën mediat greke, faktet e fundit. Po që të regojnë ato? Se përveç faktit, se çfarë përfaqëson, dhe që ka shkelu ligjin me mos deklarimin. Këllëgjëja i mohoi akuzat e publikuara nga Tanea, por edhe nga denoncimi që ka bërë Zoti Berisha. Beti nuk mohoi asgjë këllëgjëja, e lexova këllëgjën, me shpresën se do kishte një reagim vërtet mbas gjithë këtyre akuzave që janë hedhur ndaj kësaj zonjës, mendova se këllëgjëja do dorëzohej dhe do thonte po, hajde, minimalisht mbas asaj që shkruajte në mediat greke. Duhet ta pezullonte derisa të vërtetonte ose jo faktet. Çfarë bëri këllëgjëja? Bëri fletrufen e radhës, tregoi që janë të gjithë në një fest te kjo drejtësi e re. Dhe çfarë janë këta që përbëjnë drejtësinë e re? Duke u nisur nga shembulli i kësaj, apo dhe ca të tjerëve që kanë qenë punonjë sigurimi të shtetit apo prokuror gjatë diktaturës. Të gjithë këta, përveç militantizmi politik, të gjithë këta kanë nga një handikap ligjor në biografitë e tyre. Dhe aty i kanë kapur, sepse këshu ju duen, po mos kenë se ku ti kapin, po mos kenë se si ti përdorin, nuk i marim, pra nda i kanë bledhur. A i vetingu për këtë shërbeu, që djeshin pikërish njerëzit, thash jo vetë militant, po dhe me background të inkriminuar për t'i mbajtur peng dhe për t'i përdorur si që për i përdorin, si që për i delë kësaj, si që kanë dalë dhe për tjerë, që kanë qenë, thash, prokuror e tusë, në kohë diktaturës e kanë bërë dënime politike. Këta pra janë njerëzit e drejtësisë së re që po përdoren, siç e kemi thënë, paktën që në fillimet e kësaj të ashtu quajturës reformë, drejtësia e re do t'i shërbejë Ramës për të shpëtuar vetë prej korrupsionit dhe për dënuar opozitën. Po ndodh pikërisht ajo. Zoti Paloka, nesër do të mblidhet Këshilli Kombëtar i Partisë Demokratike për disa ndryshime statutore në dy nene që ndryshojnë të cila do t'a bëjnë Partinë Demokratike me 4 nën kryetarë, si dhe do të shtojnë edhe antarët e kryesisë. Në fakt, ndryshimet që bëjmë nesër, vinë në një situatë krejtësisht kuptueshme, mbas darjes prej më shumë se 2 vjetësh që ne kemi pasur me njëri tjetrin, por në fakt, ndryshimet që bëjmë nesër, janë ndryshime që ne i kemi pasur në statut gjitha, dhe gjitha ato që nesër, do t'ju kërkohen edhe kryesisë, edhe Këshillit Kombëtar t'i votojnë, janë në fakt pika që ne i kemi pasur në statut. Qoftë për nënkryetarët, qoftë për grupin parlamentar si pjesë pra drejtues të grupit parlamentar si pjesë të kryesisë. Kështu që praktikisht nuk është se po bëjmë në i gjë të re, aq më tepër thash që kjo bëhet me një qëllim caktuar. Për bashkimin jo vetëm formal të grupit parlamentar dhe të partisë, po edhe bashkimit praktik të Partisë Demokratike. Nga nesër, ne dalim dhe grupet e punës dhe dalim teren, të gjithë bashkë pra. A nuk po bëjeni pak si me shumë nën kryetar? Kjo nuk ka asnjë vlerë. Realisht nuk ka asnjë vlerë. Më kujton pak ato korat kur Zoti Rama i bënte ministrit me nga 3-4 zëvendës ministra. Se tani ka reduktuar pak. Ne kemi pasur edhe në fundit bashkat 4 nën kryetar bëri. Jo se e mbani mend. Pra, nuk është se po shpikim rrotën me këtë që po bëjmë. Plus që thash, nën kryetari i parlamentit ka qenë nën kryetar partie, kryetari i grupit parlamentar ka qenë nën kryetar partie. Ndërkohë kemi edhe 2 nën kryetar të zgjedhur direkt, kështu që prandaj bëhet dhe ky ndryshim statut. Për mua, madje, dhe jo sot që e përndodhë kjo, për në vazhdimësi kam qënë për angazhim të sa më shumë njerëzve mundësisht, dhe jo vetëm të përqëndrimit në një apo dy duar gjërave. Pra edhe pa bërë këtë, unë parimisht kam qënë gjithmonë për këtë. Sa më shumë përgjegjësi të ndahen ke sa më shumë njerëz,
kjo vetëm njëri bën partijës, sepse edhe krijon mundësi për të punuar më shumë, edhe në një farë mënyre plotëson edhe ambicje, se nuk është turp, thuash që thjesht në politik edhe nuk e ambicje. Në politik, ata që hyn politik kanë ambicje të tyre, sigurisht, dhe flas për ambicje të shëndosh, kur gjëja ndihmon për të ecur për parë dhe jo për të penguar. Kështu që asë që të keqe nuk ka, dhe këto e them jo për ju, po edhe për ata demokratë edhe për antarët e këshillit që nesër do të votojnë, se mund të ketë diku keq kuptime, ja si që thatë ju që mos po e shtojmë ca si shumë, që të keqe ka që sa më shumë njerëz. Mirë, është e konfirmuar që dy nën kryetarët e rinë do të jetë Gazmend Barti dhe Agron Gjekmarkaj. Jo, nuk është çështje emrash, është pozicioni. Pra ne do të rikthejmë në statut faktin, ma di jo do rikthejmë statut, se përkryetarën e grupit parlamentar është në statut. Do të rikthejmë vetëm në kryetarën e parlamentit, si që ka që ndikur. Plus, drejtuesit e grupit parlamentar do jenë pjesë e kryesisë, si që ka që edhe kjo ndikur. E kuptoj. Mirë, punë të mbarë dhe faleminderit që ishit në lidhje të drejtë për drejtë me ne. Faleminderit për jush.